Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët në Zen Art. Unë jam Ina Morinaj dhe sot do punoj si një tattoo artist. Jam e sigur që secili nga ne e ka menduar të paktën një herë në jetë që të bëjë një tatuazh. Ka nga ata guximtarët që e kanë çuar misionin deri në fund, po ka edhe nga ata frikacakët si unë, kështu që sot kam ardhur te Tattoo Shopi i Pernës. Tatuazhet kanë filluar të praktikohen që në lashtësi gati 3000 vite para Krishtit. Shumë fakte na tregojnë se këto detaje artistike në lëkurë kanë qenë pjesë e kulturave të ndryshme në të gjithë globin, duke ndikuar në jetën e shumë popujve të ndryshëm. Besohet gjithashtu se shumë kultura antike si Egjipti apo India, tatuazhet i kanë përdorur si një formë e shërimit apo adhurimit fetar. Gjithashtu është spekuluar se tatuazhet janë përdorur edhe për të treguar status shoqëror apo për të shënjuar dikë për dënim. Ditët e sotme, sigurisht mjetet janë sofistikuar dhe bashkë me to edhe ndjeshmëritë njerëzore, duke ndryshuar kështu një proces që dikur ishte i dhimbshëm në një mënyrë për të shprehur veten. Tatuazhet gjithmonë mbeten një simbol personal i asaj çfarë njeriu dëshiron të ketë të skalitur në trupin e tij. Disa herë sipas zgjedhjes së tij personale, por shpesh edhe në bashkëpunim me artistin që do pikturojë në lëkurë. Vetëm kur mendon se po hedh bojë në lëkurën e dikujt, një bojë që do rri aty në formën e një vepre artistike, përgjithmonë duket e frikshme. Por kjo nuk është as pak e frikshme për personazhin që kemi sot në Zen Art. Ajo quhet Perla dhe është një tattoo artist. Midis të gjitha impenjimeve, shpresoj shumë që Perla të mos ketë punë në këto momente. Përshëndetje dhe mirë se të gjeta. Përshëndetje dhe mirë se të gjeta. Tani vendi është i ri, apo? Totalisht i ri. Ta gëzoni e parë punës. Faleminderit. Në Shqipërinë patriarkale, ku vajzat i shohim si mësuese, si ekonomiste, si infermiere, si doktoresh, Perla zgjedh të bëhet një tattoo artist. Kurioziteti më i madh është ky, pse? I just felt like it. Okay. Më pëlqente shumë. E kam nisur si experience që në moshën e adoleshentës në gjimnaz. Okay. Duke qenë se isha goxha e prirur për pikturë, bëja kurse dhe shumë gjëra të tjera. Bënim lojra me shoqërinë e klasës dhe merrnim lapustila, boj flokësh, whatever, çfarë na dilte fare, që vizatoja gjithë çunat e klasës, sidomos me yllat të brilli. Ajo ka qenë trendi, trendi më i madh ka qenë. Dhe filluar domethënë e kishim si shaka përgjithsisht që zgaravideshim në thonjza në klasë me njëri tjetrin. Dhe kur kaloj pjesën e gjimnazit që fillova të fakultetin, hapa një faqe fanpage actually në Facebook dhe quhej Tattoo Art Love something like that. Nuk e mbaj mend më mirë. Dhe si ide si funksionon ta i fanpage ishte që unë krijoja design për tatuazhe, nuk i bëja tatuazhet, po krijoja design. Thjesht bëja design. Do të thonë njerëzit okay. Absolutisht për pagesë. Absolutisht për pagesë, ishte një gjë hobi që unë kaloja kohën, që më kërkonin të integroja 2-3 imazhe në një design për tatu. Por ishte punë mirë filli, edhe pse pasion, edhe pse hobi, ishte por, një punë që ty të merrte kohën. Realisht filloi morja të famën e voçkël. Në më dhenë që dëgjus është një vajzë që vizaton dizajnë, pas edhe njerëzit po vijarish ishin të lodhur nga katalogjit që mund kishin studiet e tatuajëve në Tiranë. Do me thënë të bësh atë tribalin, të bësh atë spiranë, pa gjykuar njerëzit jo, që i kanë. Jo, absolutisht, po, ato klasiket që jemi mësuar të shojmë në 90% të rasteve. Që ideja do me thënë ishte të kif, kur futeshe në një studi tatuajësh, do bëje vetëm çfarë ishte aty në ato katalogje, do me thënë. Mos të dilje fare nga korniza. Dhe njerëzit filluan të rrohej shumë ideja e një dizajni të personalizuar. Do me thënë të marrësh një imazh që t'i ke shumë për zemër, një
lule, diçka që simbolizon shumë për ty, e të integrosh me elemente të tjerë. Dhe një ditë të bukur, siç po bëja një vizatim, thash, po se nuk e bëj vërtet këtë. Jo, po pse po e bëj falas? Se po punoj falas unë një herë, se s'po kuptoj. Apo nuk isha dhe nën e re atë. Sa kishte lindur gocën. Po. Edhe e dyta është po ndoshta mund edhe ta provoj, që fundja edhe po dështova. Çunsi ka. Pastaj do mos them pse se provova. Provova se sa të merresha me një punë atë nuk do isha lumtur, pasi kisha shumë të qartë edhe me veten që një punë zyre nuk do ishte absolutisht për mua. Pavarësisht se isha një nxënëse ekselente, kisha prirje si për letërsi, si për shkenca, si për shoqëre, për shumë gjëra domethënë. Çfarë than prindrit? Sepse kur je një nxënës ekselent, prindrit presin mjekësinë, kirurgjinë dhe neurokirurgjinë. Ajo ka qenë zgjedhja e parë e prindërve të mi. Pastaj zgjedhja ime e dytë, ajo që I went for it, ishte arkitektura, të cilën unë nuk e vazhdova, vazhdova një deg tjetër që s'ka lidhje fare me artet. Inxhinieri fizike. Inxhinieri fizike. Po, sepse mendoja që arkitektura ishte shumë impenjative, pavarësisht se dua shumë akoma. Ishte shumë impenjative dhe nuk do më lejonte të merresha dot me fushën e tatuazheve, sepse shkollë që zgjat shumë. Po sigurisht, edhe kohë gjatë. Absolutisht. Ndërkohë që edhe tatuazhi kërkonte pjesën e vet, kohën e vet, të cilën unë duhet shkoja ta ndiqja jashtë vendit, pasi këtu nuk kisha absolutisht një ndonjë mundësi ku të mësoja, si të bëja. Dhe fatmirësisht, im shoq dhe që është rritur në Athinë dhe ka punuar në studio tatuazhesh për shumë vite si piercer, bënte piercing. Okay. Më çoi tek studio ku punonte vetë dhe më prezantoi me djemt që punonin aty. Dashuri me shikim të parë. Absolutisht. Me çdo element të studios, absolutisht. Absolutisht, ishte nuk e di, mendova se gjeta parajsë ndihme kur u futa aty. Unë kisha tatuazhe në momentin që, në trupin tim të në momentin që futa në studion atje, po absolutisht një frymë tjetër totalisht nga jo që ekzistonte në Shqipëri për tatut. Do me thënë... Si shihnim ne shqiptarët ndryshe nga ata tatut? Nga studion atë cilën unë isha, kisha shkuar para se fillon të gjithë historia, ishte, nuk e di, pa gjykuar për sëri ose pa sharë në një, ishte një vënd që vedem artë nuk të frumëzante. Do me dhenë ishte gjithë shumë simple, thjesht 4 mure, një karige të berberës që nuk duhet farë. Duhet farë aty. Në studio të aty. Mos e merë një këtë karige. Do me dhenë, me konceptet e mija, unë prisja të futeshe në një ambient që lullzon të me artë. Dhe nuk të inspirohesh që në hyrje, që në ajer. Atë gjë unë e gjitha në vëndin ku mësova të bëja tatu. Ishte njërës që të durueshëm, njerëz që kanë punuar goxha me mua, kanë punuar shumë, shumë të dashuruar në atë që bënin, e bënin me plot pasion edhe më pasi disa për tyre kishin dhe 30 vjetë që punonin. E pra se të bënë përshtypje, se kur i shikon njerëzit që janë në fillesat e profesionit, janë gjithmonë pasionant, janë gjithmonë të përkushtuar, kur kalojnë vitet dhe ti fillon edhe ndjen ato pengesat, gjërat fillojnë ndoshta edhe vështirësohen ndonjëherë, sikur të vjen ai momenti që thua ç'dua unë që merrem me këtë punë. Po. Pse merrem? Ndoshta është pjesa më e bukur. A ka momente që e mendon këtë? Të lë tatuën? Pasherë. Po, po, jo. Madje nuk ka diçka që unë e them shpesh, është momenti që unë do filloj ta bëj këtë gjë për qëllimin e pastër financiar, unë e lë. Nuk është qëllim financiar për ty. Financat janë stimul, absolutisht, duhen, absolutisht. Por është pasioni dhe dëshira ajo çfarë është nuk shumë rëndësishme. Nuk e bën dot ndryshe. Nuk e bën dot ndryshe, por nuk patë pasion, sepse është një punë që ke gjatë gjithë kohës kontakt me klient. Dhe po flasim për minimalisht 10 persona në ditë, të 10 të ndryshëm nga njëri tjetri, që do të thotë të duhen minimumi 10 fytyra të ndryshme. 10 fytyra të ndryshme, 10 ide të ndryshme. Jo detyrimi çdo njeri që kërkon tatu stilim, jo detyrimi çdo njeri që kërkon tatu dëgjon muzikën time, vishet si unë, absolutisht çdo gjë. Do të thënë tatuazhi është diçka që sidomos vitet e fundit po prek çdo stres njerëzish, çdo profesion, çdo mosh, çdo mosh, absolutisht. Kan kaluar tashmë janë shumë bura ato barriera se 19 vjeç, të lutem. Sigurisht, sigurisht, po. Jo, nëse flasim për adultat janë shumë bura ato barriera sepse kemi dëgjuar më përpara që
jo, po jam shumë i vjetër për këtë gjë, ose jo, unë jam vajzë, nuk e bëj këtë, ose nuk e di, ka pasur nga këto idet apo stereotipit që disa kategori të shoqërisë nuk duhet i prekin tatut. Ndërsa tani janë shëmbur këto muret, dhe besoj nuk të bën më çudi nëse vjen dikush, po themi i vjetër, i madh në mosh, apo dikush që është nga një me një historik tjetër këtu brenda dhe kërkon diçka. Absolutisht vjen çfarë do lloj personi këtu brenda. Çfarë do lloj fushë pune, çfarë do lloj edukimi, çfarë do lloj kombësie. Sigurisht. A është tatuatori edhe pak psikolog? Po. Po. Sepse nuk e di, po kur edhe në energji ndjehen ndryshe tatuatorët. Kje parasysh që çdo njeri që futet këtu brenda është gati të përjetoj një eksperiencë, sidomos kur tatuazh i parë, një eksperiencë që nuk do ta harroj kurrë. Dhe ideja është që të ndihet sa më rehat. Dhe është detyra ime që të bëj njerëzit të ndihen rehat, sepse unë dua të shikoj atë anë që ato dua të përfaqësojnë me tatuazhin. Dhe në momentin që ato nuk më flasin, nuk kam si ta kuptoj ose ta përshtas një dizajn për atë. Domethënë një shembull ka qenë një balerinë super delikate si femër, super e bukur balerinë. Një miel, postura, postura e balerinës. Dhe ishte shumë entuziasmuar që do bënte tatu, e kishte me shumë qef dhe do bënte, dëshironte të bënte gjithë para kraun. Oh. Një gjë tmerrësisht të errët. Oh. Dhe ajo që kam thënë unë dëgjoj thash, jam tmerrësisht e lumtur që një femër po ma kërkon mua këtë gjë. Po kam djesin që ty nuk do të shkoj. A je sigurt për këtë që po bën? Dhe realisht bën pastaj diçka që u përshtat 100% asaj si personalitet, si pamje, si stil, se duhet menduar edhe kjo gjë. Po pra, ndodh që vjen njeriu me një ide dhe me ty pastaj bëhet disi ndryshe. Po thuaj se gjithkohës, sepse meshkujt është tjetër gjë. Meshkujt përgjithsisht shkon çdo gjë. Sepse kanë tjetër aparencë, ndërsa tek femrat, ato që kam nga përvoja ime, femrat është shumë e holl linja që ndan një tatuazh të bukur nga një gjë vulgare. Sepse në fund të ditës është femër dhe nuk mund të kalojmë në gjëra që nuk përshtatet. Po edhe në tatuazh do e kemi jetën e vështirë. Jo. Edhe në tatuazh do e kanë vajzat jetën e vështirë. Është e vështirë, shumë e bukur madje. Por e kisha fjalën me këtë, do të them këtë shembull që të tregova. Mm-hmm. Pra duhet i përshtatet edhe individit, por është gjithmonë besoj në bashkëpunim me ty, nuk është se vjen dikush edhe thotë unë dua këtë dhe pik dhe kështu dhe s'ka tjetër. Apo ndodh edhe kjo? Nëse unë mendoj që nuk duhet diçka e bukur, nuk e bëj. Nuk e bën. Nuk pranon ta bësh. Ja një tatu artist që ju duhet. Nuk ju merr më qaf për asnjë sekondë. Tani do ikim aty te vendi i sekreteve? Të ikim. Te dhoma e sekreteve? Të ikim. Gëzuar. Perla, a e mban mend tatuazhin e parë që ke bërë ndonjëherë? Absolutisht. Kush e harron atë? Ka qenë tatuazh i madh apo i vogël? E mban mend të paktën çfarë ka qenë konkretisht? Po, e mbaj mend. Ka qenë një pjesë pulpe. Okay. Pjesa e mbrapme e pulpës. Okay. Ishte një portret femre me disa duar në sensin që edhe mund ta mbysnin. Wow. Dhe një tip ornamenti si për kokës femrës, pak a shumë si dritaret e kishave. I këto ornamentit në qytetare. Po si funksionon puna tek një tatuator? Vi unë për shembull këtu dhe të them, Perla, unë dua të bëj një tatuazh. Mm-hmm. Si vazhdon procedura? E para unë t'i ngulis syt një. Okej. Të bëj një skaner. Bëshaka. Ideja është që përgjithsisht njerëzit më tregojnë një idenë fillestare që kanë. Dhe është ose një koncept që kanë menduar vetë, ose më tregojnë foto referenci që kanë parë diku. Absolutisht do frymëzohen nga diku. Po ti nuk është se ndjek shumë referenca, s'ma merr mendja, se unë ti kam parë punët dhe e di shumë mirë që ti nuk ndjek referenca. Nuk ndjek referenca, sepse më pëlqen të lë pak stilin tim në çdo tatuazh që bëj. Është pak si identiteti im, ai, domethënë, thjesht pjesa që unë kam ngul shumë është pjesa teknikës dhe stilin në cilin punohet një tatu. Domethënë, unë nuk të ndërhy në çështjet e gustos dhe preferencave që ke, imazhi, kuptimi, domethënë janë gjëra që mua nuk më interferojnë fare në punë. Mua më
intereson stilin në cilin punohet tatuazhi, nëse është një ose dy tretë integruar në një, nuk ka rëndësi, dhe teknikat e punës. Dhe pastaj të gjithë rregullat e pashkruara që janë, që ka të bëjnë me masim, në proporcionet, me cilat janë ato rregullat e pashkruara? Kanë të bëjnë vetëm me masim dhe proporcionet apo kanë të bëjnë gjithashtu të bëjnë... me llojin e natyrës së njeriu, me atë çfarë pëlqen, me çfarë stili vjen i veshur? Çfarë dëgjoj? Në moment po të qëndrosh një ditë këtu me mua dhe e kuptosh që njerëzit nuk janë absolutisht ajo që tregojnë nga fare. Fare. Do të thën kam parë njerëz shumë ekstravagantë të cilët kanë pas frikë të guxonin në tatu dhe kam parë njerëz që nuk të shkon mendja kur që mund të kenë tatu dhe janë të mbushur totalisht. Po si është kur vjen një njerëz në Shqipërinë tonë fantastike, se duhet ta themi që është fantastike? Dhe shikon një tatuatore vajz. Sa për hapje paniku ka aty? Apo tani nuk ka më? Tani jo, tani jo. Ka hika i anxiety njerëzve. Po në fillim e ka qenë më mirë. Po, goxha. Me thëndrinë ka qenë pak luftimi gjatë dhe i vështirë. Ne vajza shumë tatuatore. Tani ka. Tani ka. Tani në këto momente sa vjen dhe i shtohet dëshira femrave të përfshihen në ato që the edhe ti pak më parë, në thyrjen e stereotipeve. Mm-hmm. Do me thënë, kam filluar, mua më pëlqen shumë të shikoj këtë gjë në fakt, edhe në fusha tjera, që femrat po guxojnë jashtë masë shumë të bëjnë profesionet të cilat nuk kanë menduar kurrë që mund të bëjnë një femër, sidomos në Shqipëri, duke pasë parasysh mentalitetin dhe konceptet me cilat jemi rritur ne. Po, sepse jemi rritur që një punë, qoftë nisur edhe nga tatuja, tatuja është për meshkuj dhe e bën një mashkull. Nuk e bën një vajzë dhe nuk është për vajza. Është e frikshme një femër të ketë tatu, jo më ti bëj. Po ka nga ato frikacakët për shembull. Si un, le ta pranojmë të vërtetën në lëkurë. E të vërtetën është si ç'është. Ka nga ato frikacakët që vin të bindur, do e bëj tatuazhin dhe sa shohin gjilpërën? Ja. Nuk jo, nuk e mbajnë veten, ha? Se ta sigurojmë që brenda nuk bëhet aty, po veten e mbajnë. Kjo ka rëndësi. Por është diçka qefi, në fund të ditës është diçka që ti e bën për luks në thonjza, është një kënaqësi, një dëshirë që ke. Dhe fundja është një eksperiencë shumë e bukur që çdo njeri duhet ta shijojë. Dhe sidomos i pari, sepse në momentin që ti kalon një eksperiencë të keqe, të parë mund të të pengoj shumë që të bësh një diçka tjetër. Tjera, ose mund të të vënoj shumë i dytë ose i tretë që ke pas. Shoh këtu në këtë këndin tënd disa objekte shumë, po shumë të çuditshme, nisur që nga kjo. Ti mund të thuash si nuk të ra në sy ajo, po të ra kjo. Tu kisha më afër. Si është një qiri? Është një qiri. Okej, magjik. Më harron shumë të mirë, në fakt. Po ai libri i madh aty është thjesht dekorativ apo ka vërtet nga ato? Është thjesht dekorativ. Okay. Po kanë libra të tjerë. Kanë nga ato magjitë? E shof që të pëlqen edhe kjo ana, ndoshta ka lidhje kjo me profesionin? Apo jo, është thjesht personal? Jo, nuk ka lidhje, thjesht kam qenë shumë apasionuar gjithmonë, sidomos për periudhën e mesjetës. Mm-hmm. Të di për kulturën mesjetare, për shkrimtar, piktor, stilin që kishin stil, nuk se kishin stil jetese të shkretu në periudhën e mesjetës. Mesjetë, hesapi, mesjetë. Një epokë që gjithmonë më ka tërhequr shumë kuriozitetin, më ka shtuar shumë kuriozitetin dhe sa më shumë lexoj për të, aq më tepër ti dregohesh. Ma gjepsem dhe vlen për të theksuar që teknikat e para të vizatimit, që është gravura dhe puntualizmi, punimi me linja dhe me pika, vjen nga epoka e mesjetës. Ashtu? Të gjithë engravings, ilustrimet e librave, ilustrimet e biblës, absolutisht çdo gjë, vjen nga periudha e mesjetës. Dhe janë dhe dy teknikat bazë që mësojnë dhe në shkollën e artit. Ashtu, për tatuator? Po ju... Për piktor dhe për tatuator, për shumë gjëra. Po jo domosdoshmërisht një tatuator duhet të jetë piktor, se edhe kjo është një lloj stereotipie tjetër, pastaj që jemi mësuar që një person që të jetë tatuator duhet të jetë me patjetër piktor. Edhe kjo stereotipi besoj është thyer pak sa kohë. Është tem shumë e bukur në fakt, sepse vëvin gjithë kohës nxënës të akademisë, pasionant pikture, nuk e di, ndoshta amator, ndoshta edhe pak më të mësuar, që mendojmë se vetëm për faktin që din të vizatojnë mund të bëjnë tatu. Tatuazhi ka diçka që duhet një paketë e plot që duhet të kesh për të bërë një i tillë. Pikturat të ndihmojnë jashtë masë shumë në pjesën e dizajnit, por në tatu nuk ka absolutisht asnjë lidhje. Është tatuazhi është thjesht çështje teknike.
dhe ku e mëson teknikën dhe sa profesionistë është e të mëson teknikën. Dhe këtu bëhet ndryshimi i tatuatorëve që realisht kanë mësuar në një studio profesionale tatuazhesh dhe tatuatorëve autodidakt që kanë parë tutorial në YouTube dhe marrin përgjegjësinë edhe zhgërojnë si njerëzit. Po, në lëkurë. Ti vetë sa tatu ke? Më duket si 28. Më duket, pra, do thot që ti nuk e di se sa tatu ke. Më duket, do të thot që nuk e di. E humbas pak feeling kër i numëroj, sepse ky quhet një, dhe këto janë disa. Okej, pavarësisht madhësive tuaj. Po, më vjen gjunaf ta quaj një këtë dhe një këtë. E pra, çfarë bën një tatu artist që të jetë më i miri në atë çfarë bën? Pasion. Pasioni dhe njohja e botës së tatus. Unë kam parë super piktora që nuk i jepet fare për tatu, kam parë dhe njerëz që nuk din të mbajnë laps në dorë, që janë bërë tatuator të jashtëzakonshëm. Pa arritshëm. Është çështje teknike, është çështje pasioni dhe sa punon. Sepse tatuazhi, kthehemi te rregullat e pashkruara, ka të mërësisht shumë stile dhe përgjithsisht të gjithë stilet kanë në fillesën shumë të lashtë që nga fiset maori, që nga fiset barbare, japoneze, aziatike. Ka qenë një tradit njërz, që e ka ndjekur njerëzimin në çdo hap dhe çdo stil ka rregullat e veta, teknikat e veta dhe që një tatuator të jetë super i mirë duhet të njohë të gjithë stilet, të gjithë teknikat dhe t'i bëjë dhe t'i realizojë që në fund të ditës të bëj një miks atyre stileve dhe të krijoj stilin e vet unik. Dhe kjo e bën një tatuator të mirë. Më të mirë në atë çfarë bën. Ajo është idealja, po, sepse në Shqipëri funksionon pak ideja që një person mund t'i bëjë të gjitha. Sa do i mirë të jetë një artist, nuk mund t'i bëjë dot perfekte të gjitha. Domethënë, çdo artist ka një prirje të caktuar. Një pikën e ti më të fortë dhe ajo vjen vetëm me punë. Domethënë ajo është diçka që ti e zbulon, kush është pika jote më e fortë. Dhe ajo vjen vetëm me punë, me studim. Ndërsa sepse njerëzit duhet të mësohen që më pëlqen kjo lloj pune dhe është ky artist. Më pëlqen ky lloj stili, është ky artist. Të paktën kështu funksionon në të gjithë vendet e botës, në të gjithë studiot e tatuazheve në botë. Dhe në bazë të kësaj ti zgjedh pastaj edhe tatu artistin që do të të bëj tatuazhet. Absolutisht. Nëpër botë ka shumë art collectors quhen, që marrin tatu nga çdo artist që i pëlqen. Dhe nuk ka armiqësi midis artistëve për klientët, për... Po ndodhë kjo në Shqipëri shumë? Ndodhë edhe në Shqipëri? Shumë. Shtu, a? Pra, unë e kam i natë për Erlin, sepse i bën tatuazhet më mirë sa unë. Me Rinat. Që nga kjo moment. Unë sot kam ardhur këtu, po unë nuk i ki papunuar. Po, do të shpojmë ty pak? Sot do punohet e pare punën, se ka thënë kryeministri pun ka apo s'ka profesionista, jo, ka dhe pun ka dhe profesionista të cilët do bëjnë tatu ditën e sot me këtu të perla tatu. Në një univers paralel, kryeministri do ishte tatuator fundi. A, të piktor. Tani do në tregosh se si bëhet një tatuazh, nga ku fillojmë dhe deri në përfundim. Dhe bësh? Po, do e bëjmë që u bëfsha lëmë shumë bëfsha. Ska këtim brapa? Jo, është për gjithmonë. Okej, do e fillojmë me pjesën e seleksionimit imazhit të dizajnit. Okej. Që do të thot, do më thuar çfarë do dhe nga aty fillon e gjitha. Po, duke qënë se jam natyrë shumë me këmbë në tokë, thash të bëj diçka me ajër. Diçka që përfaqëson ajrin, ndoshta ta bëj një pyetje klasike të momentit para çfarë shenje je? Binjakët. Me ascendent peshore dhe me një hën binjak. Okej, okay. ajër. Dhe gjithë njerëzit që më rrethojnë janë në përgjithësi ajri, kështu që le të shkojmë në ajër. Pra, do shkojmë në ajër. Atëherë. Çfarë mund të sugjeroj unë? Janë e para klasikja shenja horoskopit ose konstelacioni shenjës tënde të horoskopit ose mund të kalim në diçka pak më mistike që do të thotë simbolet e ajrit, pas simbolet mistike të ajrit, simbolet rune të ajrit, që janë simbolet vikinge. Këtore. Mund të kërkojmë janë simbolika, do me thënë nuk është diçka në të cilën neve do punojmë në kuptimin design.
Okay. Simbolet janë thjesht simbole dhe nuk ndryshohen kurse, që në të kundërt ndryshon absolutisht kuptimi. Që do thot, në momentin në përgjithësi edhe në punën time, në momentin që më kërkojnë simbole, nuk është se kam shumë aftësirë që mund të punoj. Dhe sidomos nëse bëhet fjalë për diçka të gjatë. Sepse është ideja e tatuazhit vogël, sa më thjesht, i pastër, i bukur. Në momentin që fillojnë futen më tepër detaje, duhet më tepër hapësirë. Okej, okay, kemi simbolin e alkimistë të ajrit, which is this one, që është një ide. Një ndër regullat e tjera të pashkruara është që duhet ndjekur linja anatomike trupit në bazë të dizajnit. Okej. Okay. Tatuazhi madh, hapësirë madhe. Tatuazhi vogël, hapësirë vogël. Sidomos pyetje mrapa veshit, pjesët e jashtme të dorës, edhe në gishtat, qëndrojnë shumë bukur. Thjesht gishtat kam pak problemin e qëndrimit të bojës. Janë tre vende në trup, në të cilat përgjithsisht tatuatorët në gjithë botën nuk japin garanci. Pjesa e brendshme e buzës, që nuk ka lëkur fare, ka thjesht një cik mbrojtëse, pëllëmba dorës dhe shputa këmbës. Oh. Janë të tre vende që ka predispozitat mos qëndroj tatuazhi, që do të thot, në momentin që shërohet, ose mund të ketë ikur fare, ose mund të jetë zbehur, dhe në raste shumë të rralla rrinë në mënyrë të përkryer, po janë raste shumë të rralla, dhe përgjithsisht kërkojnë një rikalim të dytë ose të tretë. Ajo që po bëjmë në këtë moment është printimi i imazhit që do bëjmë në disa masësi, që do të thotë do provojmë disa masësi të shikojmë kush përshtatet më mirë me hapësirën në trup ku do bëhet tatuazhi, dhe që të përshtatet gjithashtu dhe me lëvizjen anatomike të trupit. Pra, kjo është edhe pjesa ku ti vendos për masin që dëshiron. Unë mendoj për këtë të tretën. Ti si mendon? Të voçklën. Për aty ku e do ti mendoj që është eksaktësisht ai sa duhet. Masa duro, fiksare pra, të duan. Tani çfarë procedure kemi tjetër? Kjo që do bëj unë tani quhet stencil ose stampa. Okej. Okay. Jo, sepse tatuatori nuk di ta vizatoj në dorë të lirë këtë, por kjo është një mënyrë shumë efikase për të bërë shumë prova dhe për t'i treguar se si do duket tatuazhi. Do më thënë që një person mund t'a shikoj, jo si do dalë eksaktësisht, por sa jo që i përafrohet më tepër, si do jetë rezultate përfundimtare. Dhe është shumë efektive për ne, sepse na shkurton shumë kohë. Do më thënë, ajo që bëj unë basic, është thjesht që i kaloj sipër linjat. Dhe kjo është quhet karbon. Kjo letër këtu quhet letër okay. Karboni ose kopjativ. Përgjithsisht mosha prindërve tanë e dinë e quajnë kopjativ madje. Kopjativ. Sa e kam dëgjuar. Është kopjativ. Në fakt ky proces është esencial sepse ajo që del këtu është ajo që do bëhet në tatu. Dhe duhet jetë niveli përqendrimit maksimal. Përgjithsisht kur janë dhe tatuazhe më të mëdha, që kanë më tepër detaje, dhe ajo që është dhe pjesa më e vështirë në portrete. Stencil ose stampa duhet jetë absolutisht të përkryer. Pasi 1 mm të lëvizi një linjë syri, buze, funde, lëviz komplet karakteri dhe tipare dhe nuk është më personi që do të bësh. Por që mund do të bësh blind, do li qënë në qajës. Po tani, se ka shumë gjëra këtu sa unë dihem si një në Luna Park. Jo. Të shikojmë sa dëshiosh për pak minuta. Okej. Okay. Atëherë, tani më kapi frika. Jo, nuk është nevoja, do më japësh vetëm pak hapësirë sa unë të bëj gati gjithë postacionin tim të patjetër. Patjetër. Sepse duhet jetë absolutisht steril. Unë ndërkohë do të përzihem në përkëmb. Është puna që di të bëj më mirë në fakt. Nëse të shijon. Ajo që është ekstremisht e rëndësishme, duke hequr pak më njanë pjesën e estetikës tatuazhit dhe çështjen e gustos së stilit, dizajnit dhe të gjitha me radhë, esenciale është higjiena. Është një punë në të cilën ke kontakt me gjakun dhe trupin 100% kohës. Që do thotë, çdo gjë duhet të jetë një përdorimshe, absolutisht, dhe ato pak gjëra që mund të mos jenë një përdorimshe, si për shembull makineta, okay, të cilën nuk do ndrojë për çdo tatuator, duhet jetë ose ambalazhuar ose sterilizuar. Okay. Dhe absolutisht çdo gjë që ka kontakt me klientin ambalazhohet në kuptimin me letër. Dhe çdo gjë që përdoret për çdo klient është një përdorimshe, ndrohet, hidhet në pleqra të reja kur
për çdo rast, për çdo klient. Absolutisht për çdo gjë, absolutisht çdo gjë. Sepse siç ta thash, është punë shumë delikate dhe kemi të bëjmë me lëkurë të hapur që shumë e thjeshtë të marrë mikrobe, baktere, absolutisht çdo gjë. Dhe është në fakt edhe ky meraku shumë i madh i njerëzve kur i dëgjon për tatuazhet. Meraku i higjienës, meraku i... Absolutisht, sepse higjiena në të tatuazhit klasifikohet si njësoj si higjiena e dentistëve. Fatkesisht në vendin tonë nuk ka grupe profesioniste pune që mund të ekzaminojnë higjienën në studio tatuazhit, ashtu siç e bëjnë në klinikat dentare, dhe shumë përfitojnë nga kjo, dhe prandaj edhe njerëzit kanë dhe frikën e tatuazhit. Po sigurisht. Sepse jo çdo njeri, jo çdo artist mund të jetë kaq merakli ose kaq i kujdesshëm në higjienë. Sepse në momentin që ti nuk ke mësuar në një vend profesionist se si bëhet, nuk ke edhe si ti dish të gjithë rregullat që duhet të ndiqen dhe pasojat që mund të të gjejnë nga mungesa higjienës. A ka pasur nga këto raste që të kanë ardhur këtu dhe të kanë qarë hallin për një rast mungese higjienë? Më ka rastisur disa herë që më kanë ardhur klientë që nuk janë të mi, dhe më thënë njerëz që nuk janë klientët e mi, dhe kanë qenë në gjendje alarmante për tatuazhin dhe gradën në cilën një kishte shkuar tatuazhi. Sepse kam përshtypjen e kanë ndoshta edhe nga pjesa ekonomika, nuk e di, që shkojnë dhe bëjnë tatuazhin në vende, nuk po flas në studio jo profesionale, po flas për shtëpi. Si për krevati. Domethënë ajo është jo gjëja më e keqe që mund të bësh. Domethënë e heqim komplet pjesën e artit. Tu futesh në higjienë totale, futesh në mjekësi, duhet njohësh rregullat e higjienës, duhet të njohësh stresat e lëkurës, duhet të dish nëse klienti ka sëmundje në të cilën mund të bëjë krizë nga adrenalina, sepse ndikon shumë edhe emocioni i klientit. Niveli adrenalinës është shumë i lartë në trupin tënd dhe ajo adrenalin mund të jetë si një çelës që mund të nxjisë një lloj krize për njerëzit që janë epileptikë. Për njerëzit që mund të kenë probleme me zemrën, njerëzit që mund të kenë probleme me tensionin dhe nuk ka rëndësi mosha, absolutisht, sepse nuk ka rëndësi mosha, ka njerëz që i kanë të trashëguar. Po sigurisht. Dhe unë në momentin që kam bërë kursin e tatus, kam bërë edhe pjesën e ndihmës shpejt. Duhet dish të reagosh nëse dikush ka një problem gjatë procesit. Është shumë e rrallë, nuk para ndodhe, thash është një proces shumë i bukur. Të ka ndodhur ndonjëherë? Përgjithsisht është një ajo që ne quajmë blackout. Okay. Shumë funny. Okay, është që kryevepër shumë funny, në fakt. Shumë funny. Po është një kur të palosem unë këtu do jetë shumë funny. Kjo është e sigurt. Ajo që ndodh është thjesht adrenalina jote që çon më tepër oksigjen se ç'duhet në tru. Okay. Dhe truri si mekanizëm mbrojtës bën një shutdown. Pa. Dhe ai shutdowni konsiston në një 2 sekondë që ty të erën sy dhe të dalin djersë të ftohta dhe palosesh. Okay. Por ndizesh prap. Ndizesh dhe ndizesh mirë. Më mirë se qishe. Por është gjë më se normale, dhe ajo ndodh nga emocioni, nuk ndodh as nga dhimbja, as nga asgjë tjetër, dhe përgjithsisht ndodh njerëzve në rastet e rralla kur i ndodh para se ti prek fare me dorë. Okay, nuk ka lidhje fare me ty domethënë. Është krejt emotive si gjë. Komplet. Por që është diçka që nuk na bën përshtypje, domethënë është diçka më se normale dhe i ka ndodhur absolutisht çdo njeriu. Thjesht është e rëndësishme që njerëzit të jenë në dijeni të problemeve shëndetësore që mund të kenë. Që do të thonë? Po pra se ka dhe raste kur nuk e din. Ka njerëz që vuajnë nga tensioni i lartë për shkakun dhe nuk mos e din. Ajo grad problemi shëndetësor që më duhet të di mua është goxha e rëndë dhe përgjithsisht nuk kalojmë pa u vënë re. Domethënë sepse nuk më prish punë nëse ty të ngrej tensioni vetëm nga emocionet edhe nga çdo gjë. Ajo është diçka që unë kam mësi në kontroll. Kam fjalën për sëmundjet e trashëguara ose të lindura. Ose për shembull, njerëzit diabetik kanë një vonesë pak më të gjatë në procesin e shërimit se njerëzit që kanë një trup normal. Mm-hmm. Për shkak të disnivelit të sheqerit në gjak. Okej. Okay. Domethënë që këto gjëra unë ja shpjegoj në momentin që më thotë që vuaj nga diabeti, unë ja shpjegoj që një personi normali duhet 10 deri në 14 ditë të shërohet tatuazhi, që mund të zgjasë deri në 3 javë. Nuk është ndonjë gjë e jashtëzakonshme, tragjike, por unë gjithsesi e them, sepse ka pasur raste që edhe mund të jenë friksuar. Që po ndodh me mua, nuk do shërohet kurrë ky tatuazhi.
panik, apo se ne shqiptarët e kemi nuk gjak panik, unë e vdesim për e që panik. Po, i kemi shumë qef. Tani duhet të heqim kupucën. E para. Ndërkohë kemi edhe plot 3.5 sekonda kohë të mendohemi nëse po bëjmë ndonjë gabim që nuk duhet bërë. Apo jo. Ti nuk prononcohesh për këtë. Nuk jam fusë shumë rapid. Ndodh që të vinë deri këtu ka pusim rapid. Jo, do isha e vetmja, imagjinoni sa bukur do ishte. Come on, nuk jam as e frikshme. E po, le të shpërthej tatuazhi pra. Tani. Okej. Hello. Duhet ta sjell këtu? Yes. Okej. Tani. Kjo pjesë quhet pastrimi i lëkurës. Dhe jemi këtu kam përshtypjen. Po, si pozicionim. Okej. Në rregull. Ndoshta në një vit të drejtë me këtë. Me kyçin. Në momentin që unë nuk e lyej lëkurën me atë, kjo nuk ngjit. Ndërsa në momentin që vendi i kemi aplikuar solucionin, mund ta drejtosh pa këmbën jashtë, të lutem. Ajo bëhet e ja ku është pra. Momenti i së vërtetës. Dhe në këtë pjesë, ti shikon se pëlqen madhësia, pozicionimi, e do më lart, më poshtë, më të madhe, më të vogël. Dhe mirë është edhe të çosh ta shikosh në pasqyrë se si duhet. Duhet çuar parë pasqyra? Po, po s'përtohet. Ose mundesh. Sa sharatuar. Jo, do e shojmë vetë, do e bëjmë procesin deri në fund. Jo, mendoj që duhet ta zbresim pakos më poshtë. Okej. Jemi gati të fillojmë. Duket sikur jemi nisur për luftë, por jo, po bëjmë diçka shumë për qejf. Në fakt Perla do dhëmbi kjo? Ndjesë mos ma thuaj vetëm mua, thuaj të gjithëve që kanë tatuazhin e parë. Ndjesinë vetë ka, por jo ndonjë gjë që nuk përballohet dot. Okej. Dhe përgjithsisht është ajo ndjesia për të cilën vazhdojnë njerëzit dhe kthehen. Ashtu, ha? Të zi? Po, tani në më shpjegon të farë po bënë se... Thjesht, se? Thjesht, e diti? Boja. Okej. Kjo është boja. Thjesht boja. Thjesht boja, që absolutisht duhet 100% naturale dhe bimore, që mos të ketë asë një shansë për alergji në lëkurë. Duhet okay. Jetë një përbërje shumë e ngjashme me trupin tëm, që trupi jo të absorboj, të thithi dhe mos të refuzoj që të ndjerë jashtë. Dhe po, ka rritur pika dherja të tjusë dhe bërë tatuajë dhe janë vegan. Yeah. Po nuk të planet. Është tjeshtë për idejnë që nuk bëhen më eksperimente në kafsh, ose nuk kam basë shtazore në përbërje, ose përbërje kimikate, është bërë që para 30-20 vjetësh kanë qenë shumë të dëmshme. Ah. Pra ndaj eksiston edhe ajo stereotipia e tatuazhëve që mos i bëj se të bëjnë dëm. Nuk duan të gjak. Po janë legenda në fakt, nuk është absolutisht e vërtet. Jemi gati. Ky është ai momenti që tha Perla që fillon njerëzve ju bie kështu si si vjen. Se të ndjenjë gjë si kështu. Mu këtu. Se të kam një si kështu mu këtu. Jemi gati, të filloj. Filloj një herë ta shofim që ndodhë të. Ishte ashtë të mërshme? Jo, dy gjo, po të mos e kema të kamerën për shumë, dhe si dhe si dhe shatak me Por jo. Nuk lastojmë do? Nuk lastojmë do? Come on, nuk është ashtë të mërshme. Jo, nuk është të mërshme, për deri sa unë që jam një njëri që pragun e dhimbje se kam shumë afer. Ke shumë të ullet. E? Tolerancën dhe i dhimbjeve. Ekstrem të ullet, besom. Këtu është dhe mos e kuptushme, sepse pjesët periferike të trupit janë plot me funde nervore dhe bëhen më të ndjeshme.
Faleminderit shumë Perla që ma thej tani këtë gjë, ta di shumë për ndërt, jam shumë mirënjohës. Të lutem. E kam për detyrë. Unë e thash pak më parë që ndronja kyçeve, por nuk po dëgjova. Pasi. E duhet të këmbë, se në gjanë kjutë. Po thash aty, për më mirë një saunë. Jemi okej? Nuk kemi akoma asnjë gjendje të fikte të vërtetën, edhe pse pritej që mund të ndodhte, nuk ka ndodhur akoma. Kjo është shenjë shumë e mirë. Ke parasysh që femrat kanë tolerancë ndaj dhimbjeve më qartë se meshkujt? Dhe nuk fare kam shumë frikën femrave, më thon drejtën po. Pasi të mbaroj këtë tatuazh, do i bëj një perdës në tigër. Do realizoj unë vetë që nga skica dhe deri, po tani direkt. Së mbarove. Çojm pra sek. Dhe ka gëzosh. Faleminderit dhe besoj që është po, është tatuazhi më i bukur në botë. E di çfarë është gjëja më fantastike për tatun dhe tani po e kuptoj. Që njeriu e vendos kështu si pa gjë të keq dhe pastaj pasi e ke në lëkurë kujtohesh, oh, është pak si për gjithë jetën. Është për gjithmonë, okej. Okay. Mirë, të paktën është thjesht një simbol ajri. Mund të kishte qenë më keq. Pikërisht, mund të kishte qenë ai tigri që do bëjmë të Perla. Më beso ka dhe më keq. Ej, por realisht nuk shumë e dhimshme. Nuk është aq e keqe. Nuk është aq e dhimshme sa që prisja që do mbinte të fik minimalisht 4 herë. Për njërë të fiksi, për kështë rekord. 3 minuta që u gëzjatë. Është rekord, asë një moment të fikti në këto proces. Kjo është një membranë mbrojtëse që e mbron lëkurën mos të marrë mikrobë ose bakteri, duke qenë se është lëkurë e hapur dhe është shumë e thjeshtë që të kontaminohet. Okay. Dhe kjo përveç se mbron nga bakterit ose mikrobët, është gjithashtu sterile dhe ka përbërë brenda që ndihmon lëkurën që të mbyllet më shpejt. Që do thot, basically, kur ti ta heqësh këtë nesër në mëngjes, është pothuajse i shëruar dhe i mbyllur. Për një ditë? A jo, procesin e shërimit dhe vazhdoshti, po kjo është që nuk ka rëndësi. Po si e vazhdojmë procesin e shërimit? Duke i këndojmë. Po, kur t'ke shko, me muzë. Ka nga dhe. Me muzë vetë, ama. Jo, realisht, si e bëjmë procesin e shërimit? Një proces shumë e thjeshtë. Tani, tatuazhin nga ana mjekësore konsiderohet traumë për lëkurën. Sepse është një traumë, pavarësisht është i bukur dhe ka botë dhe ne nuk e shohim. Ajo është nga gradet e djegjeja. Që do thot, ka nevojë për pastërti dhe për medikamente. Okay. Që do thot, ti nesër, kur të heqësh këtë qesën duke e larë, dhe pastrosh mirë tatun, e fshin, le, vetëm e prek, e lënë të marri pak ajër lëkura dhe pastaj e luen me kremin për katës. Dhe 2-3 herë në ditë për 10 ditë e bën të gjë. E lanë dhe luen. And it's yours forever and ever. Dhe dhe të më për gjithmonë. Për gjithmonë. Tatuazhi mund të jetë përmbushje e një dëshire personale. Ndoshta mund të jetë ndonjëherë edhe dedikim kundrejt një personi të cilin duam ta kemi gjithmonë me vete. Ose ndoshta për të mbuluar shenja të dukshme apo të padukshme. Në fund të ditës mbetet një vepër arti në lëkurë. Nga unë Ina Morinaj, miropafshim herën tjetër në Zanart.